Problematikat në ndërtim apo ndërhyrjet e kryera në rrugët e veriut kanë bërë që kontrolli I lartë I shtetit të zbarkojë në terren për të verifikuar punimet. Burimet bëjnë të ditur se janë konstatuar punime të dobëta. Si pasojë e këtyre shkeljeve, burimet kanë bërë të ditur se është nisur kallëzimi penal në drejtim të kompanive ndërtuese, mirëmbajtëse apo atyre që duhet të mbikëqyrin procesin. Megjithatë, rrugët nuk janë I vetmi sektor ku KLSH-ë po kryen aktualisht hetime dhe verifikime. Auditime mësohet të jenë kryer dhe në disa nga bashkitë kryesore të vendit. Problematikat më të rënda janë konstatuar në bashkinë e qytetit Bregdetar të Vlorës, edhe në atë të Fierit rezulton të ketë pasur shkelje, ndërsa mësohet se në të dy institucionet e pushtetit ka nisur edhe kallëzimet për disa zyrtar. Kontrolli I lartë I shtetit ka përfunduar hetimet dhe në bashkinë e Kurbinit, ndërkohë që ka nisur auditimi në Lushnjë dhe Kamëz. Mësohet se edhe në bashkinë Dibër vazhdon auditimi nisur më parë nga KLSH-ë, nga ku do të mësohet nëse ka pasur apo jo shkelje dhe procedime penale për zyrtarët apo punonjësit që janë pjesë e këtij institucioni.